ime me sjell shira të rëmbyeshëm, andralla, kapitje. Ti e di sa kam gjakim për diellin, dritën, editorim. Nga ditë gjakoj që të mos ndalet drita në kull, fylli barut, të mos shtarojnë krojet. Dhe më thonë, për dallim të këtyre shkrimeve është ma thellë, është ma filozofike, po është ajo bota mendshme se nuk ka letë qetë. Te libri shtatë që është me esej filozofike, titullin e mbon voglushim, jë mundu të kaj libër me smëkon që lejt tutori, që me çdo kusht me qakët tjetë dominuës, duke e shpërfaqur atë tutelën për një predikuesit dëzishëm. Kohët fundit ka ndiku në malisht rrethanat, edhe ajo trysnia emocionale, kurse ne artistat kur kemi qeshur një herë lumi, murët e forta kemi të larta, as vdekja të përgërohet. Kull prej gurime, ose kuk shkodrani se pat, su marem dorë zjarit, as ujtë të ma. Vezën e fatit, ma jo gjaku, një lek i bardh e qokat. Do qel një herë, do ruan qenë shari, sora, gjarpërin, min, do i qesin fare. Në gëmushat hithërore, seq ish strukur një trumcak, myshk, gjethe, deg e lule, trumcaku mbarte, or e qast. Më rastisi një të shtun, ca minuta larg shtepis, fuqi zëri e trumcakut, natyres pamjen ja kish ndrit. Edhe diellin buz pa qeshur, lumturisht e lumturoj në qast, brohoritje e admirim për trumcakun zellman. Seq u ktheva një natë të vonë, klithjet merri gjith lebeti, pa pandehurazi për dreq me erdhi, kanë vrarë trumcakun në pabesi. Sa kaq, vdekja trumcakut me sfiliti, me zemër të sfilitur pash dhe motin, curel shiu pa pushim, curel rrete edhe loti.